Gjykata e Vlorës kalon në burg këtë të premte e Rimetën, 33 vjeçari që ditën e hënë goditi me grosh inxhinierin Armando Meshau. Seanca gjyqësore u mbajt me dyert të mbyllura teksa gjyqtare e çështjes ishte Emiliana Dhima, ndërsa prokuror Arian Xhaferi. Rimeta akuzohet për vrasje nga pakujdesia, neni 85 i kodit penal. Autori i ngjarjes në Vlorë, ku mbeti i vdekur 55 vjeçari Armando Meshau, është djali antares së Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Nurihan Meta. Si ndodhi ngjarja? Ngjarja e rënë ndodhi pranë gjykatës shkallës së parë në Vlorë, më 7 gusht rreth orës 11:45 në lagjen Hajro Çakëri. Ka momenti është publikuar edhe një video ku duket që debati mes tyre ka degeneruar me grushta në një kancelari në Vlorë, ku shkaka ka qenë një apartament. Viktima ndodhej në kancelari nga ku u nxori pa jetë për të printuar disa dokumente, por është konfliktuar me autorin 33 vjeçar, Rej Meta. Nga hetimet zbulohet se 33 vjeçari kishte ndërhyer si sekser për një prej pronave që biznesmeni i ndërtimit kishte interes, duke i premtuar garanci se do t'i zgjidhte punë. Pas debateve, 55 vjeçari çohet dhe e godet me grusht, ndërsa Rej Meta e godet më shumë se 7 herë me grushte duke e lënë të vdekur. I riu kishte premtuar zgjidhje për pronën e Armando Meshaut, duke përdorur emrin e SM-s, që është antarja e KLP-s, Nurihan Seiti Meta. Në këmbim do të përfitonte një apartament që do t'i falej nga ndërtuesi i njohur në qytetin bregdetar, por Meta kishte dështuar në rolin e tij si sekser dhe 55 vjeçari kishte zgjidhur çështjen që e shqetësonte, duke shfrytzuar lidhjet me palë të tretë. Nga ana tjetër, 33 vjeçari pretendonte se ndërtuesi duhet t'i falte apartamentin, kaq ka mjaftuar që mes tyre të niste një konflikt e që përfundoi me një viktimë. Indieri kishte refuzuar t'ia kalonte në pronësi apartamentin e Rej Metës dhe kur janë përballur në dyert e kancelarisë, debati mes tyre ka degeneruar në fyerje dhe përdorimin e grushtave. Rej Meta aktualisht është punonjës i drejtorisë së përgjithshme të doganave. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.